Spitali i qytetit të Durrësit dhe të gjithë rreparët e tij kanë rreth një muaj që nuk po furnizohen me medikamente bazë. Shqetësimi është ngritur nga mjekët e urgjencës, aty ku përplasen qindra pacientë në ditë që kërkojnë një ndërhyrje urgjente. Urgjenca e Durrësit, ndërtuar shumë vite më parë, nuk përballon dot më fluksin e madh të pacientëve që vijnë aty, jo vetëm nga Durrësi, por deri nga Rrogozhina dhe Kavaja. Aq më shumë gjendja paraqitet alarmante, kur tashmë është pragu i sezonit veror dhe fluksi i pacientëve i kalon 500 vizitat në ditë. Është vetëm një urgjencë në të gjithë rajonin dhe shtretit e vënë në dispozicion janë në numër të pakët në lidhje me pacientët që drejtohen për shërbim të institucioni. Në të tilla kushte shtretet janë të vendosura në korridorët e urgjencës, ku marrin serum dhe vizitohen nga mjekët. Dhe si të mos mjaftojë gjithë ky numër i madh pacientësh që shkojnë realisht 300-424 orë, ankohen se mungojnë dhe banat më bazike. Mjekët thonë se po bëjnë maksimumin, por pacientët kanë shumë të drejtë kur ankohen. Ato shprehen se po punojnë në kushte të vështira, pa mjekime, ndërsa të afërmit e pacientëve shpesh konfliktohen me personelin për mungesën e këtyre ilaçeve. Kjo gjendje paraqitet edhe në dispanserinë e qytetit, ku më pakta muajnë filma për radioskopit. Tenderimin e barnave e kryen Ministria e Shëndetësisë dhe nuk u ka lënë as i të drejtë spitalit të merren me këtë punë përveç planifikimeve. Pacientët janë të detyruar që të presin tenderat, por sëmundjet për të kuruar nuk kanë afat tenderimi dhe burokracia shtetërore akoma nuk e ka mësuar këtë fakt. Ose për këtë vonesë të tenderimit të ilaçeve, disa pacientë shprehen se u jepet edhe përparësi farmacive për të blerë tek ato ilaçe bazë që shteti duhet t'i japë pa lek pacientëve në spitale.